A o që të ko kanë gëzu këta të PDK-s që Bzopi e ka anullu votimin atje në Mitrovicë. Tash, edhe s'kanë fajt ngrotit, me hup dy herë. Unë pak u bona nervoz, me thonë drejtën se unë po ta qef me mujt dy herë. Po nejse ata vendimi është i atyne, ama besoj, edhe ju besoni, edhe ata të PDK-s e din që janë shumë gëzushëm që ka refuzu. Se me pas mujt edhe një herë, Faton Peci, këta veç në Domshtimës, tjetër kon s'di ku kishin mujt ta me shku, përveç Domshtimës. Ai kish kall kejt, ai vallen s'ta kish nalë 2 vjet tani. Ai hala të këcy i ngrati. Jo, e hala. Ama, së di, besoj që janë gëzu edhe këta të PDK-s ma shumë se të Vetëvendosjes. Se unë e kum pas qef vallaj me konë edhe një duel i fort atje në Mitrovicë, po nejse nuk ndodhi, shnosh herën tjetër.